Ma shumë se ka ngel kënë burg, so konë një student i mirë. Po, dje, as nga shkëput pak vërgje? Vërgje nuk di përmenç të panos, po e di që ky njeri është njeri shumë i malë, sepse e ka një zemër të madhe dhe di të falë, dhe kam përshtypje se baca adem dhe gjithë njerës të mdhej din të falin. Të falin. Arti i faljes është art i jash zakonshëm. Këta nuk e kanë gjithë njerëzit. Këta e kanë vetëm njerëz e mdhej. Po të adem, pëse mund është me falë? Qështë e arrinë, ato? Shiko, një njeri ju gabon, edhe një nga vetit e njeri ju të është për të gabuar. Dhe njeri ju është ropi i rëthonave në tina gjinën. Mm-hmm. Unë njo për shemull polisë të cilit kanë vërkeq, sepse kanë qenë të detyruar të përke. Njo shokë të mi që kanë folur para policve, sepse kanë qenë detyruar të flasin para policve. Kanë raj, kanë kështajtuar, i kanë lënë vetëmi, e tjera, tjera. Edhe ajo është diçka që duhet të falë. Oh. Në qovë se për shemull populli sërbë, si që patëm ne punë me te, ka qenë imbrejtur në qerën e klerofashistëve, e qetnikve, edhe i kanë gra, andej ka sërshdashu t'i grajnë, nuk mund t'a pajësër shketë një popër. Nuk është letë kundër shtetit tanë të qohë është ti. Dhe Linden, e këndojmë një këndë, moj hapsan e ty, ka shqiptarë atje? Jo, nuk ka shqiptarë atje, ka qenë një fshatë, Albani, afër Isfahanit nëse s'gaboj, mm-hmm. Por që sot ndoshta jetojnë dikunja 20-30 shqiptar në Iran. Po, unë deshta kur jemi të Irani, deshta t'ju kujtoj diçka për me qeshë në Iran. Irani është një pjesë e bukur e jetës time. Atje për shembull gripit besim i thonjë sarma. Sarma? Po, edhe unë i thira do iranian, fillim sa e fillova me mësu gjuhën, thash hajde, apo urnoni, thash, me hongër sarma. Edhe ata ishi vesh me gjempera trash, kur erdhen, thash, na kiftu, thë, me marë gripin. Ata kanë kujtu që ftof, të është e unë edhe s'kanë zim. E marim gripin. Kur jemi të lezimi, pas Adem, do doja një shpjegim, një dishka mjaft interesant. Adem dhe ma që është spundi, po lajmëron nga Portugalia, nga Kina, nga Argentina, oj kam një ndëgju se thra Zef Serembe, e lemrot nga Amerika Latine, ka shumë ndëgju së besim, populli është i jashtëzakonshëm, populli është i mirë, shqiptar kanë gjitha trojet, ka njerëz intelektual, njerëz punëtor, nga gjitha fushat e jetës, në me thënë, shqiptari kudo është në botë. Edhe... Po vazhdoj me shqiptarin prap. E përmende pak ma erët doktor shqiptarin, një doktor shumë. Unë e kom emrin arab, beti radio është emrin arab. Ndoshta edhe kjo është bacadem një mënyrë rezistencës për, dhe me thonë, kundër asimilimit. Vetë fakti që njerës të janë përqëndru në emra, ma te për arab, ose kushtë e di. Unë e kom jetu një piesë lindje të mes me besim, një pjesë tjetës, dhe mendoj që është shumë e rëndësi njeriu me gjithë identitetin e vetë shpirtënor, mm-hmm. Herdo kurdo. Është mirë kjo që po thotë bacatem, pa tjetër duhet të mbajmë derit e kombi, kombi është shtylla, bazamenti i qëto njeriu, ku do mbotë. Mirë po, vjen, po thëmë, një ditë kur njeriu mendonë edhe për atë pjesën tjetër shpirtënore. Problemi është këtu që thash ne që jemi shqiptar, ne mendojmë shqip. Po. Dhe pikrisht kjo është pengesa ime më e madhja që unë nuk e flas mirë anglishtën sepse mendoj shqip, e pastaj e përkthej anglisht edhe del Tarzan që den pastaj. Çish më del pastaj dem. Në kom po komunikoni anglisht. Jemi zhvilluar me kërcime. Populli ynë, do më dhoni lirët, në zhvillimin e vetë, nuk e kanë njohur sklavëpronari. Sklavëpronaria është një sistem, kur sklavët janë fuqi punëtore që punon, kryon, kurse sklavëpronarët jetojnë dhe kryojnë, merën me arte, merën me shkenca, si kur që ka qenë
Athena, Roma, etc. You e dini që mretrit, që kanë qenë slavë pronor, kanë pas një kolektivitet të njerëzve të ditur në oborin e vetë. Një prej tyre ka qenë edhe Aristoteli, që thonë se ka originë shqiptare. Dhe ata kanë jetuar me punën e slavë. Edhe ata të tjerët kanë jetuar me punën e slavë. Ilirët, me që kanë qenë të ndarë në fise, nuk e njohë slavë pronari. Nuk e kanë njohë slavë pronari. Pra ndaj edhe s'kemi pas një qytetet mdha. Se për të bërë qytetet e mdha, ka dashur të kjetë shumë slavë, që të punojnë, të ndërtojnë, të tjerët të merren me politikë, me arte, me shkenca, me lufta, e tjera, tjera. Ilirët kanë qenë mrena fisit dhe nuk kanë pas nevoj as të shkrujnë, as të lexojnë. Pra ndaj edhe s'na kanë me shkrimet e tyre. Sëpse janë njohër me zveti krejt, kur ka pas rëzik, ka dhënë, o, besim, mullë se na mytër këta tjerët, i kam ledhë shok, ka dalë luft, e kanë fitu luftën, jënë kjo mrapa, besim e ka marë shkopin edhe ka shku me dhij prapë, ati ku ka qenë. E sot jo ashtu, sot ashtu jo. Shtatë vjetër me radhë moj, ti kam përshëndetur. Kështu din vetëm Lazgushi ka ditë. Edhe në emisionin tuaj dje e keni të fokusuar shumë çështjen kombëtare, pra që po thotë Bëthade me mendu kombëtarisht, apo? Me mendu kombëtarisht o besim, sepse është kohë të mendojmë kombëtarisht. Nuk ka kjo nacionalizëm. Jo, jo, kjo është prej shqiptarve, ne jemi model për botën. Sa i përket kulturës, sa i përket lashtësisë, sa i përket vlerave. Prandaj, është ty pas gjithë këto vlera, gjithë këto vegati kulturore edhe kombëtare, po them, bota na ka lakmi. Sa studiusi i huaj është që studion Shqipen dhe kulturën tonë. Vetëm ta marim shembul, çdo vit në Prishtinë organizohet seminari kulturës dhe i gjuhës. A përdim nga mi plasu kulturën të këte në për kësi seminare? Mundohemi, në për këto seminare marim pjesë edhe jo shqiptarë që mësojnë gjuhën Shqipe, që hapin katedrat Shqipes në përvendet e tyre. Kjo është një plus i madhë. Unë shpeshë përshëndes Drago Flis, është një Sloven të cilin e kam pasë mësafir dhe i cili thot, Kroatët dhe Slovenët, teza e ti, është doktor, me grashë shkencore, thot, Kroatët dhe Slovenët janë i lirë me prejardhje. A jem bronë këtë tezë. Dhe pljot. Dhe me kanë... Pasë shetit shumë të i lirë tonë. Apo sa të vjen? Kanë shëtit, po kanar këta dhe në kanë gjithë. Jo, po kanë dalë në kushia, me. Kanar në kanë gjithë. Pas dorë, ka i kafe. Besim. Derisa i lirët lashin atje në për Dalmaci, kroatët ju avidhnin peshqirat. E, pra, për këta që shkanë në pas prejore dhe ata prej këtyre, kur kanë vjedhë ata. Në penan, nuk e kemi hajni në shpirë. A është të bëtë, how are you feeling tonight, Bëthadem? Në Itali është kjo. Very well. Besim, desha të them që mediat e luajnë rolin kyç në këtë çështje, në këtë punë. Mendoj që është koha t'i kthehemi këngës shqip, fjalës shqip, vlerave tona, njerëzve tanë, kemi shumë vlera. Historikisht, do me thënë, neve na njohin popujt, neve na njeh bota. Në trungun genealogjik, shqipja është ndërgjuhët e para, apo krasë me sanskritishten. Këto e kanë thënë edhe të huajt, jo vetëm ne. Apo zhvillohet dije gjuha shqipe? Shqipe. Pasurimi me fjalë të reja, Bëthadem, është shumë i dopt. Me fjalë të reja shqipe, jo mi marë solution, aty e kështë i bojmë solucion. Qa prakthimi kja, Bëthadem? Vetëm kur të aflasim shqipen, vetëm kur të lexojmë shqip, vetëm kur të komunikojmë shqip, ndëgjojmë media, lexojmë libra, vetëm ashtu ne mund të ruajmë dhe të zhvillojmë gjuhën shqipe. Po mendoj dije fjalë të reja, për shembull, terminologji të rejnë të kompjuterat, për shkallë, që shpi thonë mausit? Besim, për me zbulu fjallë të reja, duesh mi ditë ato egzistuset. Dhe me thonë, gjua Shqipa shumë e pasur. Unë, kër e kom lezu vatë koreshin, e kam pas sa pak e njo Shqipen. Po të që është shkrimtari i vetëm shqiptar që ka përdojrë mësë shumë të fjallë Shqipe, mirë po është problem e teknologjinë e rejshë, dhe ditë delë diçka, ne s'ke fjallë. E kuptoj pak, turqishtën e kam su prej persishtes. Prej persishtes? Po. Bëzadem tjetër gju? Pak po dogën, edhe ma gjupishtën e di pak. Sa me këndu. What do you think for Zana? Please tell me in English. Zana is excellent girl. Oh yeah!
Fol anglisht zonë me problem. Jo, tash janë nisë fol. Kujdes, sa po mendoni kështu për zonën? Anglisht po ta dem. He looks. He is in. He was on me. Po thot. Dhunshëm apo me dëshirë? Dy vjet ke qëndru atje dhe je detyruar me bardh shami. Jo, me dëshirë kam shku, kam bajtë edhe Oriana Fallaci, kur ka qenë atje, kam bajtë edhe unë, pse jo? Jo, mendova shamia ka qenë një regjim, që ka vlejtë për gjitha femrat. Shamia është obligim për çdo femër atje, pavarësisht a është muslimane ajo, atje ka edhe të krishtera, ka edhe zoroastriane, bajnë shami. Me shami obligative ti, a? Obligative është shamia. Qëfa më gjenjet ka e bajo? Po se di, e kom pas pa një film me Vupi Goldbergun, edhe isha sa mirë me Sami. Po, do njerë kisha ashtu padashje, instinktivisht e hitësha Shamin prej kokës. Po, dhe, nuk është reagimi ja, i kalimtarve? Ja, ja, nuk është e vërtet që thojnë jo ndëshkohen e jo. A jo, a? Fishe di që është popull i lasht me kultur? Popull Arian, popull i lasht me kultur. Arian? Njeri, Arian janë ata. Plasin gjuhën indo-evropiane, po? Alfabeti tyre i ka 36 shkronja, njësoj si Shqipja, ma ato që 3 shkronja, do me thënë, përsëriten jo, po egzistojnë 3 format shkrimit, shfrytëzojnë alfabetin arab, ndërsa numrat indian, ne kemi numrat arab këtu, kanë shumë fjalë, ne kemi marrë, e tash është qështje, kanë marrë ata prej nesh, ose ne kemi marrë prej tyne, nuk dihet. Kjo është çështje për studius, dihet që kemi fjalë të njëjta me iranianët, për shembull Den Babaden është shprehje iraniane. Çka do të thonë Den Babaden? Unë jam këtu Den Babaden, besim. Po. Den Babaden e përdor këtë fjalë shumë, po a ka ndonjë përkthim bukval? Bukval, jo, nuk ka bukval. Den Babaden është autokton, do të thonë. Po, moti jam unë. I këtij vendi, po. Si përshëm. Derbeder. Ajo gru shkon derbeder, dermder, është fjalet, do me thënë, tipike persiane. Apo shqipe. Ose shqipe. Po dhe, ka dilemë. Nuk tjetë ashtë kush kujti ka marë, do shtë adhe me dy ndjetë mdhati i lirve, në lindjet mesme dhe në Siri, do shtë studius të janë të mendimeve të ndryshme, mirë po... Unë për shemull e kam kujtes, nuk e arroj kur, tash me që po bje muhabetit huje ne. Mas luftës, Gjermaninë e danë 4 pjesë, ju e dini, po, pjesa Franca, Amerikane, Anglia, Rusë, pjesa Angleze, Franceze dhe Ruse. Në pjesën Anglo-Franceze edhe Amerikane, u bashkua dhe fillojt funksionon të ekonomia. Gjermanët si Gjerman, punëtorët mdhej, edhe e emruan ekonomistën e vetë matë mirë për ministët ekonomisë. Amerikanët i kishin vëzhgusë të vetë, si kur ne sot që i kemi këta vëzhgusë i tonë, qintarë tonë këtu. Kanë ndimu në realizimin e këtij misioni. Edhe një fjale, kom fjalën e fundit. Po dje? Stanislav Jezhileci, për ndryshe shkrimtari shumë i famshëm e një pasadem, thot kujdes për fjalën, se çdo fjale jo tja mund tjetë fjale e fundit. Pasadem? A të vërtet jo? Jo, për ju jeni njëri që i takon një figurë e vleshme historisë shqiptare dhe figurë po ashtu e vlefshme e perspektivës shqiptare. Shiko pesim, se ta duhet me zgjatë prapë emision. Qështu rrim në nkom me bëse në adem? Kur më thonë kështu që mundohen të më ngrinë, të më ngrinë në altë anë e këne, unë ju thëmë kështu. Unë jëmë njeri me fatë, se më ka lindë në nanazife. Në nanazife një grua në alfabete, po një luanesh, edhe një komtare e vërtet. Një kom pasë mësu se veziren, e cila është halal gjallë në Tiranë atje, e cila kure hapte mësimin, çdo orë që e fillonim ne, mos pari duhet ta këndonim këngën, po çka jemi djali i bardh, se sa besun jam shqiptar. Se Shqipëria pa një fjalë, më ke nënët e kam fjalë. Kështu e fillonim morën ne. Kam pas mësu skolnikaj, i cili ka qenë virtuos, i vërtet, në mante e orë të historisë Shqipe, pa qenë program hiq, në fliste për Skenderbeun, për Teutën, për atë, për se, tjera, tjera. Kam pas profesor Zekeria Rezën në gjimnaz, i cili i lënë të orë të mësimi dhe ne nga përgjigje çdo pyetje që bëjmë. Kam qenë me fat që më kanë burgos serbët, se po të mos më burgoshin, do të isha mbet një shkrimtar që tu lokal këtu edhe kur gjë më tjetër. Kështu që më bën mua ademin e vogël, ademin e dadësnaz, një njeri të cilin, për cilin kanë qalë shqiptarët, për cilin kanë dhekë shqiptarët, për cilin kanë shku në luftë shqiptarët, do më thonë, rethanat kanë vërë sepse kam qenë njeri me fat. Dhe i cili nga ka qenë
Shumë çmime ndërkombëtare. Edhe jam fitu si çmimi Carov në nga kuvendi i Evropës tu, jam fitu si çmimi të rektorve të universiteteve evropiane, jam fitu si disa çmimeve të letrarve suedeze, norvegjeze, spanjoll, danez, shumë e shumë. Tjera, po ato janë, po mas shumë ke duhe një mirënjohje që më ka dhonë kuvendi i Gushtris, më ka dhonë një mirënjohje në Hasan Prishtina. A ishte atletari më i madh që kemi pasur. Basadem.